che dice I'm a survivor, I'm a... It's very dirty. It's a survivor in multiplies. Regole girate e messi nel resto. Vabbè. C'è doppio per caffè, basta, doppio in caffè. Per dire che macarona c'è di? Se... Shuja. Drake ne kam gati që tani. Se kam lënë edhe një pjatë makarona është aty. Po sa të kem të cidyshin, aranxhatën, linën, pruvitën, springun, normalisht që zëmërzi. Qa kam shijuar zjarën brëm? Zjarën bubulak. Do më du prap, këto përja përja për zjarën më mirë. Dhe zi prap sante. Së do jem prime. Prime pa zjarën. Si mund du të kemi. Pjesën e telit të arruaj këtu se kush e di se qa do mduhet bëjnë një gjë tjetër. Kush e di se qa më vjen mëndje pasaj haj ose frynera më prish zhërat. Duhet më nërtoj prapë në gjë, është më mirë të sigurojmë të mdojnë këtu. Sëpatën po, kjo lëpatën po e po. Kjo është dësharë. Për shumë gjë. Falsyze i pasën gjitha. Kjo është e sëpares. Në në të. Në tjera. Në në Kristina.
pije com café. Adonai café, more. Offermer. Adonai café. Adonai café, Dani. Spring. Café Diamond Turque. Spring. Fırın bak ne? Deniz sebebi bu. Seherin dedi. Uskaya. Fırın yerde. Çocuğu da tabi bu kutun sep. Uf, uzak. Uzak. Слушай меня. Не стой. Я твой стой. А, слушай меня. Окей, ты дай, кто? Аки? Дэйт? Это стой. Ты же блядь, Дэйт. Ti shajme spring se kemi pak ujë, kështu që do më duhet. O zot, sa vend i bukur je. O ishu i Valerit me Rameras, nuk s'tan. A ka më bukuri. Kë vend i bukur të bën të harosh fermën. Nuk arro të e më kaj kolla, jo! Si po më duket me e hel. Kafe se të dhe shajtë bukur sa ku di unë. Edhe kur e shkel duket sikur. Je perl, kur je kaj bukur këtu. O me sipër si do jesh. O aga, please. Vedor në zemër për këtë. Për Valer Cruzon. Ti e di që e zbatoj gjitha regullë dhe së më shkonë në jetë në gjithëm atje ku është Aramiras me sipër. Që është pjesa e bukur kësë. Dhe tjere tjere. Jo se e dua, po ti hedh një sy të shikoj. Se ti e di që nuk i thej duhet të regullat. Po ma jeb një leo burës, jam si edhe mirë. Jam si edhe shumë mirë, aga. Jam si edhe shumë mirë, nuk jam qënë djali keqë. Së bërë shere! Kam bledhë dhe zdo njët për ty. Për ty? Në fakti kam bledhë për Sonilën për ato. Ata të staffit. Për Arminën, për Kelin. Desha një dhe zdoa me zi e gjeta, po me iku pasen. Si duke ta skrejnë se kam qefa të surprizën dhime kështë. Por unë do me ndërprap një qatë bukur. Për pajmë sonte, përveç se do vesh fermerët e mi këtu. Do i vesh bukur për prajmë. Kuse unë do larën për prajmë, zekë që nga prajmë i tjetër nuk jam larë. Ose do bëjmë arëzit tjetër. Okej, vazhdojmë pjekin kafe. Aga, jam djali mirë, jam si mirë. Ti është po ta kujtoj se, nuk është se përkërkoj me ngullë, në? Ti është po ta kujtoj që mundesh të mjë apëshe dhe leje.
me qenë si e mirë, të ngjitëm si për të shikoj aramerat në Samil. Se duke parë këtu, nuk të ishull sa i bukur është. Se që ka është të që pjesët tjera dhe shumë bukur. Nga vemri, aramerat, shumë shumë i veçanë. Në këtë ju këtu të bukur, duhet tjetë mërkulli. Po, nuk da plëjë asgjë është sa duhet të dalëshës. Veç kjo pjesa është e imja. Veç kjo pjesa, kjo ishull është i Valer Kruzos. Pjesa tjetër është e Aramera se gjitha. Dhe kjo është Aramera. Unë zdaloj më shumë se kaqë. Nga këtu. Po, atje vetë pyllin atë fushën e male, fushë, nuk ishte fushë, si pjesë pa, pa pyllë kopokulloste, kopokulloste shoqja e Ebrami që gjeta. Nëse është mashku, është gomar i babatasit. Nëse është e mërë, do t'i gjemi, do t'i mërën, po të mësën e Brownit, po Elsa do t'i vendosi e mërën. Ok. Shesher. Pak kafe. Ishte shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë se ajo tjetra që bëndë të ferma, po shumë, shumë, shumë mirë. Diamond Tour ke